pretopin, mirë, po a i shkoj të Shirë, ko i cili me njëherë tentoj për 3 pik, kërcim në sulm dhe ngulitje në fillim dhe Gzimorina, tani Pepaj në tentim për 3 pik. Dhe në mënyrë të paluar, personalja e pare Armstedit, i cili vonohet për humbin këtë top kundër sulmi shpejt Gzimorina, bukur atje, kërcim dhe një asistim. Valion Bunjak, dhe këndrejaj për Birajn, i cili është më masiv, por Pepa i vetmuar për treshen e ti të dytë, mirë po, i cili ka dhe 4 kërcime, vazhdojnë seria 18 me 3, vetëm një treshe Niksonit dhe ja tani Graf kohës, do shta ka qenë fjetur, Samar de Samels e për Mirson atje, dhe shënim Usa Bukur atje, le këndrejaj, e fiton të parë Graf për qëndrim Birajn, i cili e pengoj opala, ja të Ronalds për Grafin, pick and roll për mrekulie dhe njëherë kosh foul kësaj here Daniel Bukur atje asistim për to pra kundërshulme të shpejta, tranzicioni shpejt, kosh foul sëri me një seri prej 6-0. Lojtarët Altin Morina depërton atë 20-26. Shpejt lëviz topi Ardit Pepaj në sekundën e fundit atje. Këndër sulmi shpejt, Dekën Drejaj për mrekulli atje. Depërton prakura Itesit. Një qerek fantastik, atje tenton të blokon. Edhe një topi vjedhur, Dekën Drejaj, i cili e ngulit atje për 33 me 37. Një gëllullit, Samardo Samuels për Lekën Drejajn, i cili mos seriositetin nuk e donë aspa Kadis Beshiragishi. Bunjaku tenton për treshe dhe nga distancë, i cili dul shumë lartë atje, e vjedh këtë top Armstead, kundër sulmi shpejt, Shirko e ngulit atje, Adis Beshiragishi shpejt, lëviz topi atje bukure pa Lekën Drejajn Niksonin, i cili e huqi, Moranti është e më i larti në kërcim. Por mrekulli, no look pass, pashin. E gjen Grafin, ishte imbyllur mirë atje dhe Graf përgjigjet në treshen e Shirkës. Situata Altin Morina për Niksonin, i vetmuar, treshja 3, trashkimi. Përgjigjet me seri prej 1-0, prej tyre 3-3, uha, edhe Armstead. Bukur atje te Daniel Lekën Drejaj, i cili përbirohet disi. I vetmuar, edhe vjen treshja për sëri nga Valion Bunjaku. Samo Samuelsin, Lekën Drejaj me shalën. Lekën Drejaj tërhiqet prapa, me ha prapa Danielit. Shirku i vetmuar për treshe, edhe tani edhe. Lëvizje bukur, mashtruese Fisit për Altin Morinën, asistent realizon 3 pik. Demetris Morant edhe një herë në asistim të Golden Eagle Lyli. Raf me një herë në start atje. Blok me Gzimorinën shpejt, lëvi stopi. Edhe asistimi. Dhe Graf atje. Për top. Bukur, shpejt lëviz topi, Henrik Shirko i vetmuar. 8 sekunda për këtë sulm të bashkimit. Nixon nga një pozite vështirë, atje, çfarë pozite. Huq mirë, po i kthej topi Demetris Morantit, Valion Bunjaku ka kohë atje të regulohet deri sa vjen atje. Valioni kundër sulmi shpejt, Altin Morina për mrekulli. Kemi hyrë në 3 minutat e fundit, Ardit Pepaj për pak atje, edhe njëherë nuk patën alley hoop me Morantin. Lekën Drejaj edhe një ngull. E Valion Bunjaku. Ti dueli. Samardo Samuels. Deporte. Me 4 treshet e ti. Shirko i pandalshëm. Dhe ndeshja për mbyllet me rezultat 8-7, 7-7. Lekën Drejaj nuk e pa që nuk ka përfunduar ndeshja. Sidoqoftë,